përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20, duke u ndalur tek zhvillimet kryesore të ditës, se pa diskutim një pjesë e konsiderueshme e tyre lidhen me ato çka po ndodhin, dosje mjaft të nxehta në prokurorinë dhe gjykatën e posaçme. Zbardhja e komunikimeve përmes sistemit Sky EncroChat ka shkaktuar furtunë në radhët e policisë, por edhe më gjerë. Ish zëvendës drejtori i policisë së Tiranës, siç është bërë me dije, Erzen Breçani, shefi aktual i krimeve në komisariatin 6 dhe Dan Gjoni, oficerja e policisë kufitare Jonida Babameta, ose dhe 8 persona të tjerë, mes të cilëve edhe djali i Breçanit, si dhe biznesmeni Ervin Mata, një emër i njohur për policinë, akuzohen si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal të akuzuar që nga përfshirja në trafikun e kokainës e deri tek sigurimi i kushteve për vrasje. Do të ndalemi tek ky zhvillim, do të ndalemi në fakt edhe tek 21 janari, pas vendimit të Strasburgut ka pasur një deklaratë gjatë ditës së sotme kryeministri Rama, drejtësia e re të veprojë. SPAK ka trazuar ujin e ndenjur për 100 vite, theksoi kryeministri Rama. Kam kënaqësinë të kem në studio për të diskutuar gjërësisht zotin Lefter Maliqi, ish drejtues policie. Mirëseerdhët, kënaqësi të kemi në Breaking. Zoti Shëmsi Prenti, po ashtu ish drejtues ekspert i fushës, ish drejtues policie, dhe avokatin Arben Langozi. Mirëseerdhët, avokat. Shëndetje. Dua ta nis me ju, çfarë po ndodh në radhët e policisë së shtetit? Metamorfoza 2 duket se po shkakton një furtunë edhe më shumë se sa pritej. Po. Më të fortë. Unë kam thënë shpeshherë që në radhët e policisë së shtetit ka element të inkriminuar dhe këta janë në nivele të larta. Kjo nuk do të thotë që gjithë policia e shtetit është e tillë. Mbi 8% e policisë së shtetit roli bazë, madje edhe roli mesëm, pothuajse janë njerëz të ndeshëm të përkushtuar, por janë titullarët që kanë emërime politike, jo vetëm të emëruar nga politika, por të emëruar edhe nga bandat kryesore në vend, të cilët bëjnë lëvizje pothuajse nga një drejtori në drejtori tjetër apo në drejtorinë e përgjithshme të policisë e me radhë. Kështu që nuk është në një abi, këto lidhje dihen tashmë, vendi është i kriminalizuar, përderisa para disa vitesh gjithë Shqipëria u mboll me drogë, bandat lulëzuan dhe vazhduan edhe me këtë aplikacionin e fundit që zoti Premçi është më profesionist në këtë fushë për shkak edhe të detyrave nga ana ligjore dhe avokati Langozi. Kështu që unë kam bindjen totale që policia, politika, bandat janë një dhe prandaj vendi është në këtë gjendje, në një pasiguri totale, në një kriminalitet të madh, në një mos ekzistencë të drejtësisë në Shqipëri. Kështu që nuk është në jabi, pavarësisht veprimeve të fundit për ishë në drejtorin e policisë të Tiranës, që unë them të zbatohet ligji dhe vetëm ligji i përgjigjem dhe unë kësaj gjeje, por në djeni dhe në informacionet që unë kam janë shumë segmente të policisë, drejtues të lartë, të politikës, ish ministrat, deputet dhe zyrtar të lartë të drejtësisë të cilët janë të implikuar, nuk e di deri ku ka vajtur, kjo dosje e plot në Ministrinë e Drejtësisë i kaloi e gjitha spakut. Operohet në mënyrë selektive apo sepse këto bën apo nuk janë zbardhur ende. Pra 10% janë shqip, sipas të gjitha të dhënat dhe informacionit që janë. Dhe 90% janë në gjutuaj, në informacionin që kemi. Kështu që këto janë në dorën e përthyesve ligjor të zgjedhur nga Ministria e Drejtësisë apo në organin SPAK ose diku ndodhet kjo, por unë jam i bindur që ka seleksionime, ashtu siç ka seleksionime edhe në arrestimet që janë bërë politik majtës apo djathtës. Me një regji nga Kryeministri i Shqipërisë. Se kuptuam këtë të fundit? Pra, drejtësia sot është me regji. Edhe ata që goditen majtës, edhe në një që goditen djathtës, janë me seleksionime. Pra, Rama po përzjedh të godas bashkëtorët e tij, sepse një pjesë e konsiderueshme janë ministra edhe kryetar apo ish kryetar bashkisht. Sepse unë kam thënë, diktatorët i eliminonin edhe fizikisht kundërshtarët, edhe brenda llojit dhe ata përballë. Kurse ky, ata që janë brenda llojit, që flasin kundra tij, që ngrejnë kokën, si rasti i zotit Ameta, i cili të gjithë e dimë që tregoi informacionin për iniciatorët tek opozita, pra me këtë ai tregon që unë të mit i godas, i fus në burg dhe i frikson të tjetë, dhe nga ana tjetër bën edhe orienton edhe disa masa shtrënguese drejt opozitës në mënyrë që ta ketë pushtetin më të sigurt
duke pas një opozit të përçar, duke i goditu me regji, dhe duke pasur dhe të vetat në trysni totale. Zoti Prençi, nëse ndalemi tek metamorfoza, ju në fakt keni bërë me dije që 10 efektiv por edhe drejtues policie përmes raporteve, lejes së zakonshme kanë zgjedhur të largohen në këtë periudhë. Sa thellë, sa do të mësojmë, deri ku mendoni se do të shtrihet metamorfoza? Para disa vitesh në drejtësinë shqiptare është shfletuar një dosje e rëndësishme ku fliti për tërmet. 184, për a i bëj fjalë për tërmet votash të blera nga partia në pushtet. Sot, dosja ose sidia ardhur nga shërbimet sekrete dhe autoritetet ligjzbatuese në Francë, kanë sjellur një sidi që po shkakton tërmet në administratën publike të shtetit shqiptar. E bërë këtë paralelizëm se në fakt, ky është tërmet i vërtet. Ky të regon se sa thell ka shkuar procesi i nisur në vitin 2016 të maksimizimit të kultivimit të kanabis sative në Shqipëri, dhe të cilën u implikua gjithë strukturat drejtuese të policisë shtetit nga qendra në bazë dhe nga baza në qendër, me dashamirësinë dhe me dakordësinë e kryeministrit të Shqipërisë. Fakti që sot është përshpejtuar për të goditur një nga fazat e metamorfozës për shkak të rrezikshmërisë dhe dyshimeve se mund të flitej dhe mund të zbuloj sekreti, nuk do të thotë që ne kemi mbritur tek atje ku duhet të mbrijë spaku. Ka të dhëna të sakta që aplikacionet Sky dhe Ekroqati përdorin rreth 235.000 shtetas në të gjithë globin. Mbi 8.000 i përdorin shqiptar dhe mbi 1.000 ishin përdorus zyrtar të shtetit shqiptar, 300 për cilëve në radhët e policisë shtetit. E prokurore, deputete, ish deputete, ministra, ish ministra, tjerë, tjerë. Ne shpresojmë që spaku ta ngrejë stekën dhe të vazhdoj. Unë kam pritur, por kam bërë dhe apel nga studia juaj, që përse nuk fletë presidenti Republikës, përse nuk merë inisiativën për të mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare, sepse dosja metamorfoza ka për të prishur raportet, ka për të hasmëru grupet, ka për të tronditur sigurinë kombëtare në Shqipëri, dhe heshtin. Për çudi, do të më falni, se do dal pak nga tema për cilën trajtojmë ne, po mund ta kesh një pikë më poshtë, për dy ditë rresht në Shqipëri është bajt samiti i diasporës. Samiti i diasporës pa diasporë. Se s'kishte nga diaspora. Kishte, edhe prej tyre që e bojkotuan. Kishte 200 veta, dhe 1800 ishin administrata publike e qeverisë Rama, punojësit e presidencës së presidentit, kabinetet e ministrave dhe zyrtarët e administratës publike. Mbani mend ju, keni të fiksuar që të ketë morë fjallën do një person nga diaspora? Në dy ditë samit? Më thuaj një emër të një personi që ki foli një nga diaspora. Folën presidentët e dy shteteve të Kosovës dhe Shqipërisë, folën ministra, folën deputet Ali Ahmeti dhe deputet nga Malizi, e përfaqësues nga qeveria e Malizi, gjithë zyrtar shteti. Tërë trojeve etnike shqiptare, po asnjë nga diaspora. Tallje që bën politika shqiptare me diasporën, në një kohë kur Parlamenti Shqiptar ka një deputet nga diaspora, por nuk ja japin fjallën. Dhe asnjë nga ata 200 vetë që këshin ardhur nga diaspora nuk ja dhanë fjallën në samit. Sepse diasporën e duen vetëm për show, dhe nuk e duen për... nuk ja japin të drejtën për të arë për të votuar në Shqipëri. Dhe nuk bëjnë asnjë hap për t'ja siguruar drejtën në votë. Ka një detyrim tashme edhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese që duhet përmbushur. Por e diskutojmë dorësha një moment. Jo, ka shumë rëndësi kjo. Ka shumë rëndësi se duhet i puqim njëra me tjetrën për të nxjerrë konkluzionet. Pra, e duam për show diasporën, por nuk japim drejtën të votojë diaspora. E duam për show diasporën, por nuk ja japim fjalën në samit diasporë. Asnjë nga diaspora s'ka fol. Me gjeni një ju në dy ditë që ka fol nga diaspora. Një mjek të talentuar që kontriboi për Covidin,
për 3 vite rriesh në Shqipëri. Me gjeni një profesor, një inxhinier, një shkencëtar shqiptar që ka fol nga diaspora për 3 vjet për Covidin, por jo në summit, nuk ja japin fjalën. Nuk ja sigurojnë drejtën e votës diasporës, mërgatës apo si duhet ata. Po, e diskutojmë. Tani kalojmë ke pjesa tjetër. Por diasporës ne i përdorim vetëm kriminalitetin diasporës. E mbështesim ata elementin e keq të mërgatës që merret me trafik droge. E mbështesim, japim lejen ndërtimi, japim rrugë, çfarë nuk japim? E kupton ku kemi arritur? Ndaj edhe unë i kam bërë thirrje presidentit të Republikës. Bëju burr, se ke qenë ushtarak. Thirrë Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Analizoje çështjen e inkriminimit të administratës publike, të policisë shtetit, të prokurorisë, të deputetëve, të ministrave dhe ish-ministrave. Jo për t'i futur në burg, se si fut burg presidenti, po për ta analizuar në prezencë edhe të kryetarit të shërbimit informativ shtetëror, edhe të prokurorit përgjithshëm, që nuk i ndihet zëri askund. Sepse du të dim sa është helmuar shoqëria shqiptare, sa është helmuar administrata publike, sa është helmuar parlamenti i Shqipërisë, po qeveria, po kabinetet qeveritare, në mënyrë që të nxjerrim konkluzionin se ku duhet të japim prioritet goditjes. Shiko, Erzen Breçani po ka bërë krim, do të përgjigjet para drejtësisë. Por Erzen Breçani, nëse është futur në veprimtari kriminale, jo si ushtarak, si ish ushtarak, a më i dëmshëm është Erzen Breçani, apo erzenat që ndodhen aktualisht në policinë e shtetit. Çdo ditë e vetme e qëndrimit të personave që kanë emrin të Skaj dhe e Kroqat, që rrinë në postin e shefit krimeve, të zëvendës drejtorit policisë, të drejtorit policisë qarku, të drejtorit të drejtorisë në drejtorinë e përgjithshme, të prokurorit, të punojnë si shërbimit informativ shtetëror, të deputetit apo të ministrit, ato shkaktojnë dëm për Shqipërinë dhe shoqërinë shqiptare. Duhet të pyes avokatin, të pasurit e një adrese, unë po ju paralajmëroj. Të qeni përdoruesi këtij sistemi, nuk të bën domosdoshmërisht të fajshëm. Të lutem, unë të kam thënë në këtë studio që kryetar bashkish dhe ish kryetar bashkish që sot po përgjigjen penalisht janë nga më të inkriminuarit dhe personat që kanë përdorë më shumë Skaj dhe e Kroqat, deputet, ish deputet. Le ta fillojmë nga këta. I keni emrat ju? Unë? Na i thoni. Unë ai kam emrat. Po i ka emrat Spaku. Mirë, Spaku. Po i ka Spaku, po. Ka bërë një pjesë medije që ne publikojmë, po diskutojmë. Spaku, po Spakun e përshëndesim për punët e mira që ka bën, por Spaku duhet të ndërpres komunikimin me politikën. Dhe të filloj të ngrej stekën dhe të godas sepse e keqja nuk po orienton Spakun nga politika. U shpoj, më ka thënë kryeministri, Spakun e kam krijuar unë. Se ke dëgjuar ti? Nuk e ka thënë në këtë mënyrë. E kam krijuar drejtsinë e re, e kam kërkuar unë, e ka kërkuar Partia Socialiste dhe është pronë e Partisë Socialiste. Heqi dorë kryeministin nga. Në këtë bëni ju si interpretim. Jo, e ka thënë kryeministri, e kam kërkuar unë, vetëm Partia Socialiste mund të ngrejë një drejtësi të re. Unë e mbështes Spakun dhe jam shumë i lumtur ka bërë punë, por ta filloj steken tek të mëdhët. Një dhe e dyta, policia e shtetit nuk pastrohet me urdhrat e Spakut. Le të vënë funksionim agjencinë e mbikëqyrjes policore dhe të 300 punonjës të policisë që kanë përdorur Skaj dhe e Kroqat i ka emrat ministri. Ti fshi, ti vendi dispozicion Spakut, jo duke qenë policë, se njollosin organizatën. Njollosin pjesën e madhe të ndershme të organizatës policisë. Ma lejoni të pyes edhe zotin Langozi. Patjetër. Avokat, të pasurit të një kodi të qenit përdorues në këtë aplikacion që dikur mendohej i pamundur për të përgjuar, për sot kemi zbardhjen e materialeve nga autoritetet franceze dhe belge, të bën domosdoshmërisht të fajshëm? Po. Nëse i referohemi sistemit që është sekuestruar tashmë, serverit, nuk kemi të bëjmë me një përgjim, sepse nuk është bërë përgjim, por është sekuestruar serveri i një shërbimi sekret francez. Ka interpretime të ndryshme dhe jo më largë se ditën e djeshme gjykata italiane, gjykata lartë italiane, ka dalë në konkluzionin se këto përgjime nuk duhet të meren për bazë, për arsye sepse kemi të bëjmë me sekret shtetror dhe nuk dihet mënyra e mbajtjes përgjimit dhe mënyra marjes të këtij përgjimi. Nuk diskutohet që për të vënë përgjimi person,
duhet kalojnë për proceset ndryshme gjyqësore. Pa diskutim, por nuk jemi tek verdiktin final e jep gjykata, por për shembull atë që tha zoti Prenci edhe sillim në vëmendje edhe deklaratën e ministrit Balla që kushdo efektiv apo nivel drejtues rezulton se ka qenë përdorues se do të largohet nga detyra. Si mendoni ju për këtë? Se ka qenë përdorues si një aplikacioni, kjo nuk do të thotë që duhet të jesh me patjetër inkriminuar. Kjo është, domethënë, paragjykim për mua, por të kthehemi te pjesa e ligjshmërisë së marrjes së kësaj prove. Nëse ne i referohemi faktit të marrjes së kësaj prove dhe jo më larg se para pak kohë gjykata e Strasburgut ka mbajtur qendrimin te rasti i prokurorisë shqiptare kundër një portali këtu në Shqipëri ku ka sekuestruar serverat, është e njëjta mënyrë e marrjes së provës dhe në këtë rast. Pra, është marrë një provë në mënyrë të paligjshme që gjykata e Strasburgut e shprehur. Në datën 28 të këtij muaji, gjykata e Strasburgut do dalë me një vendim final në lidhje me nëse do të quhen të ligjshme apo do të quhen të paligjshme këto marrjen e këtyre servera, sepse nuk kemi përgjim të mirëfillt, po kemi një server, është njëra e ta gjë sikur të sekuestrojnë telefonin tënd dhe aty të gjejnë çdo të dhënë tënde personale dhe rrjedhimisht kjo është e paligjshme. Në lidhje me përgjimet që aktualisht ndodhen në hetim, edhe unë jam i mendimit me parafolësit se këtu kemi selektim, në djenin time kemi përgjime jo vetëm në policinë e shtetit, sepse e keqa nuk vjen nga policia e shtetit. Policia e shtetit të shtyrë në një organizatë kriminale që nga viti 2013, se nuk është më në shërbim të dhe në funksion të qytetarëve, po është shërbim të krijt. Ashtu siç në shumë raste është vërtetuar rastin e Ervis Martina që shoqërohej nga punonjës policie, raste të tjera që punonjës policie të caktuar kanë qenë në shërbim të krimit të organizuar. Raste të zbuluara bitet e fundit, por kjo nuk përjashton kategorikisht që para 2013-s nuk ka pasur situata të tilla. Nuk diskutohet, por jo në këtë fazë. Jo, të lutem, më fal, do të ndihmoj pak. Shikoj se është problemi. Absolutisht në mënyrë kategorike në çdo kohë ka punonjës të pandershëm dhe punonjës që implikohen. Ka punonjës që implikohen në përmendari korruptive etj etj që dorëzohen, kanë mendime për të u pasuruar shpejt në format pandershme. Por kur në 32 vite tranzicion nuk ka ndodhur që drejtori i policisë, shefi i krimeve, shefi i komisariatit të bëhet shërbëtor i grupeve të strukturuar kriminale për të vrarë grupin kriminal tjetër. E kupton tani krimi kundër jetës njeriu është krimi më i rëndë në aspektin e ndjeshmërisë publike. Punë e madhe sepse trafikoi dikush. Po si arriti në këtë nivel inkriminimi efektiv të policisë? Po sepse ta shpjegova unë. Policia u toleruar që në vitin 2016 në masivizimin e veprimtarisë kriminale. Pastaj filluan të ndjejnë lezetin pasurimit të shpejtë. Ati u futën lojë dhe policë, dhe policë thanë që kështu me duke bërë punë e policisë marrim 360.000 lekë rrogë në muaj. Duke shërbyrë këtyne kultivuzve dhe grupeve të strukturës kriminale, marrim edhe nga 2 milion, 3 milion lekë, edhe 20% që i filloj 20% që i parcelave drogës. Pra, policia u inkriminuar dhe i ndjeu lezetin e pasurimit të shpejt. Dhe, çfarë bëri, qeveria u treguar shumë e vëmendshme në simulimin e këtyre problemeve. Nuk u mora si mas ndaj policëve, ndaj ministrave që e favorizonin këta. Dhe u bërë skandal në gjithë Shqipërinë. Unë e kam thënë në këtë studio që në vitin 2016 nuk kishte njerëz për të shkuar për të hapur varrët kur ndodhte vakia nëpër fshatra, sepse ishin gjithë punësuar duke tharë dhe duke vjel hashash. Pra, në këtë koncept vetë qeveria inkriminoi policinë, vetë qeveria inkriminoi prokurorin, vetë qeveria i përdori këto grupe kriminale për të grumulluar dhe për të bler vota në Dibër, ke dosja ta përmenda, dosjen 184. Këto janë rastet e stimulimit që përdori qeveria. Foli vetë kryeministri, folën deputet, foli ministri, Damian Gjiknuri, foli ministri tjetër, ai që është ministri i drejtësisë sot që apo jo, ne po të kemi për detyra më të larta më burr, i tha shefit komisariatit të Dibrës kur i kërkoi që të shkojnë në Bulqiz. Pa e kupton deri ku ka shkuar dhe ne nuk ndalohemi këtu. Por më e forta se nuk ndalohet të analizoj presidenti, nuk ndalohet të analizoj asnjëherë kryeministri situatën kriminale në Shqipëri. Po thot kokën hëngçin. Pra, kryeministri është pushtet tjetër. E keni gabim. Kemi pushtetin e drejtësisë. Kryeministri i Shqipërisë mban përgjegjësi për kontrollin e territorit të Republikës së Shqipërisë dhe për sigurinë publike, sepse kanë mbarësi ministrinë e brendshme, kanë mbarësi policinë e shtetit. Pra, më vjen një lajm i fundit ta përcjell në vend të Ardi Veliut në krye të AMP-s vjen Florian Sulejmani. Sulejmani, po normal. Është ditur ajo. Si do ta vlerësonit këtë lëvizje?
Ç'është kjo lëvizje? Ikën një vjet tjetër. Ne duhet të themi të gjithë shqiptarëve se prandaj jemi për të qenë transparent, meqenëse se kemi punuar në këto struktura, madje jo vetëm polici, po edhe në burgjet, edhe në politike, kudo, që të bëjmë të ditur që bandit, trafikant, oligark, që marrin tendera, që ulen me deputet, ministra, kryebashkiak, pastrojnë parat në gjithë qytetet e Shqipërisë, në gjithë skajet e vendit, këta janë ata që emrojnë edhe drejtuesit e policisë dhe ka marrë peng policinë e shtetit. Dhe pra dhe lëvizin sa me një drejtor në një vend tjetër e me radhë. Por, unë du ndalem pak edhe të kjo show, sepse në Shqipëri kemi show, aktrim u be 10 vite të paktën, sidomos të 6-7 vite të fundit, propagand me fjalë, si shqeme mërgatën, si shqeme ish kryeministrat që erdhën këtu, priten me kenge, me valle, për nuk është kjo Shqipëria, kjo e gjithë kjo bëhet për të mbuluar shpopullimi, varfëria, kriminaliteti në Shqipëri, të cilët janë bërë njësh, edhe të gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë këtë. Ne e pam edhe në padën e kongreseve dije dhe pardije, dhe aty foli presidentja e Kosovës, presidenti i Shqipërisë. Qartë, mos na ktheni të njëjtën çështje si ti Brendit. Po, do dalte aktrimi. Do dalte aktrimi dhe tek tallja. Pra do dalë që kryeministri i ka kapur të gjitha. Arriti sa që unë thash që futi në sqetull edhe një pjesë të opozitës, duke marr peng vulën. Dhe këtu nuk ka as president, këtu nuk ka as drejtësi, janë të gjithë kapur, të gjitha parlamenti tani po ndihet çik. Forca e parlamentit, argument edhe për situatën e opozitës e ka fajin kryeministri. Ja një shprehje po të them. Po sepse futi lulin në sqetull dhe dim gjithë se çai bëri po mande vulën në përmjet drejtësisë. Nuk i tha njëri futi. Në drejtësisë po ma vulën, se pa vulë nuk fiton të, nuk fiton të dot. Sepse nëse Berisha u fut në koalicion, nuk kishte komisioner, nuk kishte numrus, nuk kishte KZZ. Pra ky mbajti peng vulën. Tani vetëm një shprehje do të them të këtij kryeministri që i tha Vjosa Osmanit. Zonja presidente tha, këto që tham këtu, tha, është mirë, tha, që kryeministri jot të dëgjoj, tha, se ky presidenti, unë e dëgjoj presidentin tim. Pra i futi një talli aty presidentit dhe bëri sikur e kishte kukull. Sa i ka qenë ushtarak, si shtë. Mirë, ju e lexoni kështu. Ju e interpretoni kështu. Po kështu lexohet. Ja, lexohet gjithë Shqipëria. Gjithë Shqipëria. Që kryeministri i Kosovës nuk merr pjesë në shohun mediatik që bën Edi Rama, samit për diasporën, pa prezencë diasporës dhe pa fjalë diasporës. Nëse ju si gazetare me gjeni një përfaqësues diasporës që ka marrë fjalën në samitin dy ditor, unë nuk vi ma publikisht flas me publikun. Vetëm një. Unë po të them deputeti që përfaqësohet diasporën, që është një nga deputetët e... Me që ne kishim një lidhje të drejtë për drejtë në fakt, zotin Krashin, nëse i referojnë ja. Por, aty i referojnë të Dibrës. Por, a i është përfaqësu si diasporës që banon në diasporë, u shtron mandatin e deputetit në Shqipëri si përfaqësu si qarku dive, por nuk ja dha fjallën kush, as pardje, as dje në samit, dhe as një tjetër nuk ka fol nga diaspora. Unë i dim përmendesh emrat e personave që kanë folë në samit. Më jepni një koment për ndryshimet në Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore. Apo, keni qenë një ndër ekspertët apo ish drejtuesit e policisë që keni lëshuar akuza vazhdimisht ndaj Ardi Veliut. Gjoja më e bukur. Çfarë do të thellë Sulejmani? Gjoja më e bukur është njëherë që është larguar Ardi Veliu, personi që ka inkriminuar policinë e shtetit. Ai një dhe Haki Çako 2, Hakiu përpara, sepse faktikisht ai ishte përgjegjësi për kontrollin e territorit në 2016 kur u mbush Shqipëria me kanabis. Ardi Veliu, që personi i cili e inkriminoi policinë dhe kryeministri e vuri për të pastruar policinë. Kuptoni tani çfarë hipokrizie me një nga organizatat më të mëdha në Shqipëri, siç është organizata e policisë. Çfarë do të jetë ai tjetri që vjen pas? Çfarë do të jetë? Unë kam dieni që zoti Sulejmani ka vite që punon në atë shërbim. Besoj që mos jetë infektuar nga Ardi Veliu, është person që e njeh shërbimin, dhe nëse vërtet nuk do të jetë ushtar politik, duhet të kontribuojë për ta pastruar policinë edhe në kuadrin e zbatimit të materialit që ka ardhur nga Franca, prej 80.000 faqesh të skajve e kroqat. Dhe atëherë do të fillojë vetë pastrimi i policisë brenda përmrenda Ministrisë Brendshme, sepse janë shërbimi i Ministrisë Brendshme, i cili duhet ta dirigjoj vetë pastrimin e policisë, vetëm atëherë do të themi që vërtet Ministria Brendshme po e pastron policinë. Po doli urdhri arrestit nga Spaku, quhet pastrim nga Spaku, quhet pastrim nga
nga Ministri i Brendshëm. Quhet po doli vendimi i gjykatës GJKK-s, quhet pastrim nga vendimet e gjykatës, po jo nga shërbimet e Taulant Ballës. Taulanti i bëri 3-4 muaj që është ulur nga karrike. Asnjë punonjës policie nuk ka larguar me iniciativën e tij dhe shërbimit tij të AMP-s. Pra çka do të thotë që fjalët e Taulantit janë propagandë. Dhe mbase s'kan prova zoti Prençi. Jo, absolutisht në mënyrë katërore, keni shumë gabim. E dini ju sa oficera policie ka të trajnuar nga Pameka dhe Icitapi dhe të trajnuar dhe të graduar dhe të cilët janë të mbyllur në qark dhe nuk u hep askush detyra për të menaxhuar pjesë të organizatës policisë? Edhe këto të përdor edhe, që kanë përdor skajnda e kroqat, të mos i lanë drejtues strukturash, le t'i lanë policë. Zoti Balla ka bërë me dije që nuk do të jenë jo, jo, në sistem. Jo, propagandë, e di kur bindem unë, kur të dëgjoj një ditë, 1, 2, 3, 4, 300, le të rinë dispozicion. Avokat, nëse referohemi zhvillimeve të ditës së sot me të metamorfozës, të afërm, pasuritë të afërmve të 10 apo 11 personave që janë në akuzë në kuadër të dosjes metamorfoza 2 etiketuar si etil, janë vënë nën hetim. Si procedohet në rastet të tjera? Për mua kjo çështje e metamorfoza 2. Nuk kanë bërë me dije të gjithë emrat në fakt, por deri në çfarë mase shtrihet hetimi sa i përket familjarëve? Tani hetimi për sa i përket familjarëve do të jetë i zgjeruar, do shikohen të gjitha transaksionet se çfarë kanë kryer me njëri tjetrin personat që kanë bërë, që janë bërë sekuestro. Ju kërkoj ndjes, pas publicitetit do të jepni gjithë shpjegimin, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, vijon diskutimi për temat, dosjet e nxehta të SPAK edhe gjatë publicitetit. Un kam në studio Lefter Maliqin, Shëmsi Prençin, të dysh drejtues policie, si dhe avokatin Arben Langozi. Avokat, përpara publicitetit ju po shpjegoni deri në çfarë radhe të afërmve shtrihet hetimi kur bëjmë fjalë për dosje si metamorfoza apo edhe të tjera. Tani un mendoj faza e parë e sekuestros nga SPAK është familjarët e zotit Berçani, sepse zoti Berçani e të tjerë, domethënë që janë tashmë të arrestuar, kanë pasuri dhe këto pasuri janë në bashkëpronësi dhe detyrimisht SPAK ka detyrimin ligjor të sekuestrojë gjitha dhe të verifikojë burimin e të ardhurave të këtyre pasurive. Njëkohësisht, do shikohen me kalimin e kohës, do shikohen dhe transaksionet e tjera të dyshimta se si mundet kanë rrjedh dhe burimet financiare për krijimin e këtyre pasurive apo pasurive të tjera që mund të jenë në emrin e personave të tjerë. Në këto përgjime, ka pas shumë përgjime të cilat implikojnë dhe njerëz tjerë, për shembull një Elvana Gjata që doli ditën e sotme, që ka kryer transaksione, ose është munduar të kryej transaksione në vlera të mëdha, dhe rrjedhimisht do ketë një hetim të zgjeruar, mendoj, për të gjithë të afërmit e personave të cilët aktualisht janë të arrestuar dhe të implikuar në këtë ngjarje kriminale. E qartë. Ndërkohë në këtë moment ne kemi në Splitër, po ndjekim edhe kryeministrin Rama, i cili po diskuton në Asamblenë e Partisë Socialiste për Tiranën, por në fakt ka qenë në një konferencë të gjatë për shtypje ditës së sotme, ku është ndalur tek çështje si edhe ajo e 21 janarit, ku mbetën të vrarë gjatë protestës 4 qytetarë, mes tyre edhe Alex Nika, pikërisht familjarët e këtij të fundit u drejtuan Strasburgut, i cili konstatoi se ka dy shkelje nga ana e shtetit shqiptar. Vrasja dhe mos zbardhja e kësaj ngjarje. Dhe unë dua të citoj shkurtimisht atë që ka deklaruar gjatë ditës së sotme kryeministri, krime shtetërore si 21 janari, historia mëson se vonojnë të zbardhen, por nuk mbeten kur pa u zbardhur. Prokuroria e Tiranës është shtallur me përbuzje me kushtetutën dhe ligjin dhe dhimbjen e familjarëve të viktimave. Është koha që drejtësia e re të reagojë. Pra drejtësia e re SPAK në rastin konkret apo jo? Pyetje për kryeministrin. Kur kryeministri shkoi e piu kafe tek Indieri Rasha, së bashku me ministrin e drejtësisë Manja, e ishte krim shtetëror? E mori dënimin e merituar ai që e vrau? Ka dhënë përgjigje kryeministri për pistoletën që i vun të Indierit si shpifje që e hodhën punojësit e policisë dhe donin ta njollosnin të Indierin Rasha, Klodian Rashën? Se s'ka folë kryeministri. Kryeministri po e përdor një sinjanarin me patrupsin më të madhe, merë ka një karafil gjdo një së njanar, merë dhe nanën e njërit prej viktimave, dhe e merë për krau, edhe po banë ritualin e propagandës. Kush e ka penguar kryeministin e Shqipërisë për të angazhuar juristët dhe prokurorët më të mirë për të zbardhur të vërtetën? Edhe unë thamë është krim shtetëror. Edhe unë.
Unë kam qenë një ndër protagonistët e 21 janarit. Kam qenë drejtori i forcave operacionale. Në mënyrë kategorike, forcat operacionale të... Nuk janë ndëshkuar autorët? Të lutëm. Forcat e policisë shtetit, me data 21 janar 2011, nuk kanë pas asnjë armë. Këtë e ketë përshkruar në raportin e ICITAP-it dhe PAMEK-at di institucionet të rëndësishme që kanë monitoruar policinë e shtetit. Krimet s'kanë ardhur nga policia. Krimet kanë ardhur nga mosbatimi si duhet i ligjit të punojësve të gardës. Garda e Republikës nuk ka qenë asnjëherë Garda e Republikës. As sot që është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nuk është Garda e Republikës. Është Garda e Partisë Socialiste. Paso kohë nuk ishte Partia Socialiste. E Partisë Demokratike, pra këtë po them. Pra nuk ishte Gardë. Pra këtë po kërkohet. Po pra. Kjo po diskutohet nga familjarët. Kush e ka urdhrin? Absolutisht jam me familjarët unë. Unë jam me familjarët e viktimave. Kush i vrau? Dhe unë po ja kërkoj kryeministit 11 vjet në pushtet. Strasburgu nuk na ka penguar ne për të zbardhur të vërtetën. Strasburgu në pikpamje juridike të të drejtës së shtetasve është shprehur qartazi. Nuk është ushtruar vëmendje për ta hetuar sa dhe si duhet dhe është krim shtetëror. Qartë. Dhe unë po them... Po është pushteti drejtësisë, nuk pas bakë e Rama, pushteti ekzekutisë që... Nuk e intereson se protagonisti për organizimin e protestës më të dhunshme në Shqipëri me data 21 janar ka qenë Edi Rama. Dhe Edi Rama ka patur edhe njerëz të gardës brendat vetët, të cilët i gradoj me vonë dhe i dha pushtet. Atyre që u gjveshen, dolen lirim dhe u lanë në rrugë dhe u përgjigjen penalisht. Aqë sa u përgjigjen. Kryeministri i mori dhe u dha detyra të rëndësishme shtetërore. E qartë. Dhe unë po ju them, jam plotësisht dakord që është krim shtetëror. I ka vrarë në kuadrin e shkeljes së ligjit për përdorimin e armëve, për ruajtjen dhe mbrojtjen e objekteve të rëndësishme shtetërore, Garda e Republikës. Do të veprojë SPAK? Absolutisht në mënyrë kategorike, s'ka pse të nevojë veprojë SPAK-u. Mund veprojë Prokuria e Tiranës. Por duhet, kush është shprehë fundit në Shqipëri, gjykata e lartë, mos gabohem. Gjykata e lartë. Pra gjykata e lartë pas vendimit të gjykatës Strasburgut, duhet shprehet një ose me iniciativë, po ka fakte dhe prova. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka tundur një kaset. E ka tundur. Kemi prova të reja. Të njëjtën gjë ka bërë Taulan Balla, sot është ministri i Brendshëm. Dy personat që kanë tundur kasetën e siguruar gjoja nga Gjagjaj i njërit prej viktimave, Aleks Nikës, i cili për ironit fatit ka qenë hetus i kohës së regjimit totalitar. Letë sigurojmë prova dhe letë rifiloj dhe të dënohet kush është fajtori. Unë jam pro. Unë jam kush ka përdorur armën. Për të vrarë njerëz në turm, du të përgjigjet. Sepse unë e kam pas hequr armën. E qartë. Unë si policë dhe 2000 policë tjerë... Dhe këtë ka thënë dhe kryeministri sot. Pra ka kritikuar prokurorinë e Tiranës dhe ndërkohë ka kërkuar që institucionet e reja të drejtësisë të bëjnë punën. Jo, që të zbardhë kryeministri të bëjnë detyrën. Sepse sot... nuk heton. Jo, heton kryeministri. Kur donë kryeministri heton. E keni gabim. Mos të ngatrojmë pushtetet. Po e keni gabim, pra jo... Pastaj do të thoni që kryeministri mori dhe gjyqësorin. Mirë, përse kryeministri e simuloi kultivimin e bimëve narkotike? Po e thoni ju. Po e stimuloj më i sepse asnjë nga drejtorët nuk u hoq. Në një kohë kur ne kemi morë krye pleqë që se kanë detyrë... Ta ndajmë bisedën pak sa edhe përftuarit... Jo, ja ku është. Lefteri për fatë ka qenë kryetarë komunën, në Notllak. E din Lefteri shumë mirë se çfarë përgjësie ka mbajtë Lefteri dhe kryeplecët e Lefterit për kontrolin e territorit, për kultivimin e bimë narkotike. Ne akoma vazhdojmë me ligj, marrim përgjësi kryeplakun, ku kryeplaku s'ka detyrë. Dhe drejtorët e policëve është antikushtetuese. Një person që s'ka detyrë dhe s'paguhet nga shteti, merret përgjësi penale, punonjësit e policisë dhe drejtorët e policisë marrin 20%. Përveç 21 janarit, gjatë ditës së sotme, kryeministri Rama është pyetur edhe për procesin ndaj ish-ministrit të shëndetësisë Beqaj për sterilizimin. Ka deklaruar se opinionet e akuzës mbi hetimin për ish-ministrin Beqaj nuk janë të mjaftueshme. Sterilizimi është nga reformat më të rëndësishme ka theksuar ai në sektorin e shëndetësisë. Në të njëjtën konferencë ku në fakt i ka kërkuar drejtësisë së re të zbardhë 21 janarin. U bë pothuajse 11 vjet. Shihni një lidhje, një ndryshim të qëndrimit. U bë pothuajse 11 vjet që drejton qeverinë. Mbi gjysmën ka që drejton presidencën, që drejton gjykatat.
që drejton prokurorit, që drejton drejtsin, edhe për një sianarin ne në gjumë policore dhe të provave themi shkaku dhe pasoja. Shkaku ishte rama që e patat i matan urës lanet zilviste me kokë e me qëmë, po ata 200 apo 300 veta që i kishte me hunjë e me mjete nga më të ndryshmet që i binin policisë shtetit të dëmtuar, të gjakosur e të gjitha më radha, pa dhe ata një 2-3 deputet që rrinin në krye të këtyre 2-300 që i mërzisin. Po shkaj pengoj zvardin e 21 dhe vetë rama, bën aktrim edhe me këto, a i mitralieri, komandanti zjarrit, kryetar bashkie miku, rama bëri këtë, shkaj pasoj, kyqoj të gjitha, donte gjak derdje, sepse donte pushtet me shdo kosto për mësalquar. Tani, e njita gjesë, aty e kishte urdhëron prokurorinë, gjykatën, veti ka emruar gjithaj me prokurorit përgjishëm, të gjykatave të ndryshme, edhe këto të fundit, KLP-s, qënto, të gjitha njerëzit e afër të ministrave të kabinetit të janë. Aty i kemi votuar bashkarisht gjithë me radhë. Tani, gjithë qëllimi i këti është edhe për punë e drogës. O futë Sajmir Tahiri. Sajmir Tahiri e mbolli Shqipërinë, e mbushi Shqipërinë me drogë, indirekt me porosi gojore, ose të kryeministrit. E tha zoti Premçi, për shembull, mund të ndodhin në zonën që ka qenë drejtori. Për vite me radhë, kur Lazarati konsiderohej si një zonë. Gabim ka qenë. Kultivuese. Gabim ka qenë. Edhe atëherë me urdhër ishte. Po të them diçka. Unë po them, po marna detyra ime e fundit për shkak të moshës që jam larguar 33 vjeç nga policia e shtetit. Shef komisariati. Ku guxonte? Me fal do të sill vëmendje. Po. Kur ish kryetar bashkie, i garantonte deputetit Erjon Braçe zyrë në komunë, që të ushtronte detyrën. Sot Erjon Braçe nuk jep leje fjale partnerve, kolegve të opozitës. Ja, kjo është diferenca. Dhe, si mund të ndodhin, pa djenin e shefit komisariatit, pa djenin e drejtorit qarku, të ministrit, drejt e kryeministrit, si mund të ndodhin të mbilet një dafin drogë, një bim, ashashi. Sepse ti ke kryer plak, që të sigjalizon bazë ligjit, ti ke agent krimesh, ti ke inspektor rendi, ti ke agent shiku, madje ke dhe rrjet sekret, me fjalë që i ke, në çdo lagje, në çdo qendër blokut gjitha me radhë. Pra këto janë me djeni. Prandaj po them që këtu është kapur çdo gjë. Jo më kot, ky mban pushtet me forcë, me banda dhe me krim, jo më kot, ky e shpopulloi vendin, jo më kot ky nuk lejon që emigrantët të votojnë, se po votuan emigrantët ky ikën, jo më kot që ky shkel me dy kemët ligjet, si që manë, unë s'kam në një gjemë këtë, nuk e një fare, mund të ketë bërë gabime për para, ky beleri që është në burg për 200 lek, vazhdojnë, po bërë 7 mëj burg, me fe me kurthin e kombinacionit që i bënë policia dhe, a i duhet betohet duke qenë edhe në burg, ti ke parë na burgu venë në emision televiziv, me jepet le për të vajtën emision televiziv të burgosur me 10 vjetë, me 15 vjetë. Ndërko që kjo nuk u lejo ka të betë betimin, në momentin që ti e dënon me vendim të formën sprerë, diferenca është me pak vota dhe akuzohet pikërisht për shqitblerit të votave. Kalon prapë në zgjedhje, po lërë më se po tjetë për këtë, po të ishin edhe unë kam qenë në përgjim, e kam thënë gjithandej, ma kam thënë dhe forcët operacionale, po të ishin në përgjim kandidate Partisë Socialiste, do i kështë sot një 57 në 61 në burë. Në qëfar periudhe ishin në përgjim? Me blerë, në periudhe në zgjedhjeve, e shë thiru gjithë stafim, gjithë stafim janë thiru në, i kam marë numra, i kam marë cellularës të papu. Me i mori i thiri, e fëthiru forët operacionale, i quenë në SPAK, janë thiru 20 sa veta, SPAK-u. Edhe kam patë komunikimet e mija, i komunikuar kandidatit këtë, kush ka dhe në këto 200 lek, kush ka dhe në këto 100 lek, që në të mëradhë, blere e votës e dita mëradhë. Pra ndaj, edhe njërë për ndaluar, nuk ka këtu krye policë, krye gjyqtar, krye prokuror, president, ke vetëm njëri. Tha zoti Premçi për drejtorin e SHKB-s, për që e në gjune e parë, me fjalë, por, po të themë, nuk e lënë. Ata duan drejtora kukull, sepse nuk e kontrolon kjo punën. Nuk të le ministri që është lidhur me bandite, me të tjerë. Po, përsa da do rejqe. Po, të jam një shemullum. E pat ju qa pompozitet ju bepër të Gledis Nanon, sa më thate edhe këtu në media, ku do më thate, o, erdhe kjo në antiterrori, është i... Edhe unë thash, po, e një policin kriminale, është me mirë se i parit pak në një, po nuk e le njëri, thashmë. Sa filloj tak e oqën dhe sumorë mërë përse? Sa filloj të bëjt testin e drogës? Pra, filloj e në e penguan. Në organizatë? Pra, nuk të le. Ky kryeministër nuk le. Ky e ka mendjen të karrige e vetë, ti shtypin gjithë, ka berin qeveri kukull atje, e
i dha një medalje Taulantit për të bërë këto goditjet, për të bërë presion ta ketë si leve, për të bërë presion edhe në një gjyqtarit Spakut, edhe në një prokurorit apelit, me fjalë në mënyrë që të shantazhojë dhe opozitën. Avokat, çfarë do të ndodhë me 21 janarin? Edhe si e shihni deklaratën e sotme të kryeministit Rama në lidhje me këtë çështje? Unë deklaratën e kryeministit Rama e marr si deklaratë politike, ai nuk ka qëllim që të zbardhë 21 janarin, por thjesht e bën për të dukur në publik. Por me vendimin që gjykata e Strasburgut ka nxjerr, organet lizbatuese shqiptare dhe në rastin aktual prokuroria shqiptare ka detyrimin ligjor që të fillojë hetimet. Është detyrim ligjor, nuk është e drejtë. Pra kanë detyrim të zbatojnë vendimin e gjykatës Strasburgut dhe nuk ka nevojë për prova të reja, mjafton ai vendim dhe të rifillojnë hetimet e tjera çfarë mundet të bëhet. Dhe duhet me patjetër që ky rast Prokuroria e Tiranës apo SPAK. Por në rastin aktual e ka SPAK, sepse kemi të bëjmë me zyrtar të lartë, sepse përderisa gjykata e Strasburgut e ka quajtur krim shtetëror, do të thotë që duhet të merret niveli i prokurorisë posaçme që është SPAK-u. Në lidhje me drejtues të policisë shtetit që janë implikuar në rastin Metamorfoza, duhet të them se kemi drejtues policie shteti, një rast që unë e kam pasur personalisht, ka qenë një drejtues policie në qytetin e Përmetit, drejtues policie ka qenë shef komisariati, dhe ka arritur në atë pikë sa që ruante 600 kg kanabis. Dhe një person aty në zonë kishte vjedhur kanabisin dhe kishte nxjerrë gjithë policinë për të kapur. Këto janë përgjime që SPAK dhe sot e kësaj dite nuk është se i ka zbardhur. Unë përgjimet i kam, një ditë dhe do t'i publikoj. Por deri në këtë nivel ka arritur policia e shtetit. Janë shkarkuar më mbas dhe janë rikthyer në detyrë që aktualisht ky zotri ushtron detyrën e shefit komisariatit në policinë e Beratit. Ky shef që është konstatuar me 600 kg kanabis sativa. Nuk është çështje nivel policie. Nuk mund të japim ngjyra se dolën disa përgjime ose disa materiale për policinë e shtetit. Tu duhet që ne të fokusohemi më lart. Ka pasur, a dini ju që prokurori Anton Martini është shkarkuar nga grupi kriminal nga Vetingu, është shkarkuar nga grupi kriminal i Bajrave, që kemi përgjime në dosje Metamorfoza 1, që drejtuesja e Vetingut në atë kohë ka komunikuar me grupin kriminal dhe ka shkarkuar një prokuror. Këto janë ngjarje. Këto janë ngjarje që janë shumë të rëndësishme për të publikuar, janë të rrezikshme për shoqërinë, për drejtësinë dhe duhet që me patjetër të hetohet. Por pse nuk hetohet ky rast? Atëherë dihen dhe lidhjet e Vetingut me qeverinë. Dhe të arrijë një grup kriminal të shkarkojë një gjyqtar, një prokuror, që prokurori aktualisht ka qenë një ndër prokurorët më shëmbull, e njohin të gjithë, aktualisht sot vetëm se ka ndikuar një grup kriminal ndodhet mes katër rrugëve. Këto janë të rënda që shteti jon, drejtësia jon është kapur nga krimi i organizuar, edhe kjo është për të ardhur keq. Skandali më solli në vëmendje avokati dhe e falenderoj të mendosh që sot Shqipëria ka krizë prokurorësh dhe gjyqtarësh, e të kesh jashtë loje. Ish prokurorin Anton Martini, Elisabeta Imeri, Besnik Cani, njëri prej cileve ka fituar të drejtën në Strasburg për të rigjikuar Besnik Cani, është rasti i vetëm në drejtësi shqiptare. Dhe se rikthejnë detyrë. Dhe se e kanë për ta shqirtuar. Është për çështje procedurale. Çështje po Strasburgu për ta ritrajtuar, po ka një problem shumë madh. Gjykata e Strasburgut për 21 janarin është detyrim për ta rifilluar, për ta rihapur hetimin. Po detyrimi i vendimeve të Strasburgut edhe për Besnik Canin është për ta rigjikuar, sepse ka pas shkelje procedurale. Po imagjino të ta bëj gjyqin një punojnës e drejtësie e cila ka qenë në vegel e Bajrëve, ashtu si aji prokurori që merte atë mjaftën 100.000 e 200.000. Me gjitha të vendimet në KPK nuk meren me një votë. Lutëm. Janë tre gjyqtarë dhe meret me shumicë, dhjus e tre. Disbalancën e bëjnë ata, disbalancën, ndruar vota pro ose kundra, e bëjnë ata të qeverisë, të cilët, edhe pse ekzistojnë në biseda komunikimi me krerët e grupeve krimit struktura kriminale, janë punojnës në organet e Vetingut. Edhe kjo është skandalitet. Kjo është skandalitet. Pra ndaj dhe thash që një ish
duhet shkojnë burg dhe ne se i bëjmë avokatin. Por një person që është punojë sot në policinë, prokurorinë, në organet e vettingut, ai e dëmton shumë shtetin. Zoti Maliqi, një ngjarje që ka ndodhur në Durrës, katër efektiv policie janë pezulluar nga detyra për shkak se një i akuzuar pikërisht për vrasje ndodhej në arrest shtëpie dhe është arratisur sapo ka marrë vesh që apeli ka vendosur 16 vite për të. Nuk ka asnjë abi, se un kam qenë dhe zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve, e di shumë mirë këtë që këta i bashkëpunojnë efektivët apo vrasje, apo nuk monitorohet siç duhet. Këta janë për vrasje me fjalë. Një që është në gjendje arresti shtëpie. Këta janë për vrasje dënohen me masa të lehta, të tjerët për një vjedhje apo për një bim narkotike dënohen me vite gjitha me radhë, por un do ta nis çikte koincidenca me dy. Po i quajmë miq dhe në rastin konkret, nuk ka efektiv mjaftueshëm që të monitorohen të gjitha rastet e arrestit në shtëpi. Më fal, jemi vetëm për të lutem. Apo abuzohet? Është abuzuar nga drejtësia personi që akuzoi për veprën kriminale të vrasjes dhe dënimi do jetë 20 vjet ose 25 ose me burgim përjetshëm, mbahet në arrest shtëpie. Ishte afati i paraburgimit, pra ishte kaluar. Të lutem, pa e kuptoj ç'a diskordancë, ç'a përplasje ka. Një person për kundravajtje penale fut mbahet arrest në burg dhe një person që hetohet dhe gjykohet për vrasje mbahet në arrest shtëpie. Ktu është favori që i bën shteti dhe qeveria. Po, mund ta përfundoni. Meqense kishim një koincidencë. Se jemi edhe në përfundim të minutazhit. Yes. Edhe me avokatin Langozi, po me zotin Prençin se përmendëm këtu një ish prokuror Anton Martini. Në detyrat që un kam kaluar në policinë e shtetit, gjithnjë policia me prokurorin ka pas marrëdhënie, por ka pas dhe kontradikta. Në rastin konkret me prokurorin, i cili ka qenë prokuror Lushi, ku kam qenë shef policie kriminale, më pas edhe prokuror në krimet e rënda, me fjalë, do thënë prokurori më brillant. Do thënë atë që duhet, i drejt, i guximshëm, kurajoz, sa që arriti, unë s'kisha besim ku nuk kam vajtur, arriti që dhe një drejtus policie, ta e tonte, s'kishte guxim njëri i lidhur me politikën e majtë, me zotin Ruka, me zotin Ruqe, gjitha me radhë, arriti me fejtë të prangos 7 vjetë, me fejtë në burë. Pra, dhe kur vjen puna, dhe prandaj themi që këtu janë me regji, edhe kjo KLP e famshme, apo qëfar do, janë me porosi. Me fejtë, për shkak se Anton Martini ka shfaqur në djenin time, se çdo oficer policie, pavarësisht se janë depolizuar, ka shfaqur bindje që janë në djathas. Dhe shumë veta janë goditur. Ti shiko vetingun policie dhe vetingun policie një dhe gje. Ka nequr një 2-3 oficerë që ai vetingu policisë që shumë pak. Qartë, duke se do ta bëj pak tashmë përmes informacioneve zbardhjes së përgjimeve të skajën kroçet. Çdo gjë këtu është me regji. Shumë kënaqësi t'u kisha në breaking. Mersi. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.